Një mbrëma mish nga NTV Televizion. Jemi në puntatën tjetër të emisionit Box Shëndeti. Në emisionin e kaluar ne folëm kryesisht për enigmat, për misteret e infeksionit respirator, të infeksionit panjohur, të infeksionit enigmatik të SARS-CoV-2-shit, të pathënat e të infeksionit, ngjarjet globale të vitit 2020, më saktë të vitit 2019-2022. Çfarë u treguan, çfarë u shpalosën në këto vite? Kryesisht, dhe në këtë emision, ne do të shpalosim disa nga misteret, sërish do të kemi mjekun e nderuar Anton Gatulini, të cilat ne folëm për misteret, për enigmat, për të pathonat e këti SARS-CoV-2-shi, për genomën e ti misterioze, për simptomatologjinë e ti misterioze, përse u prekën pak vënde, madje përse, sepse kjo ishte edhe një specificitet ose një çështje serioze e cila kishte të bënte me genet. Pa humbur kohë, unë dua t'i uroj mirëseardhjen mjekut të Anton Gatulini. Doktor, t'u uroj mirëseardhjen. Faleminderit Luciano. Të lutem. Doktor, dua të kaloj pak tek ende tek të pathënat, tek misteri i virusit ose mund ta quajmë të sindromës SARS-CoV-2-shit. A mund të integrohet genoma e SARS-CoV-2-shit në, mund të shohim, në spektrin e genomës umane ose në strukturën e ADN-s, pra të acidit dezoksiribonukleik, pra të helikat ose të dopjo helikat e ADN-s. Çfarë mendimi keni, doktor, për këto misteret? Okay, Luciano. Atëherë, para se të hym këtu, le të sqarojmë një dy tre gjëra të shkurtë që padyshim u than në fillim nga një pjesë, le të quajmë ato komplotistët, ëh. Po. U tha fillimisht që është një virus si një grip i thjesht, i cili nuk është se jep probleme, dëmtime, apo thjesht ishte një nasale, po. Tash mendojmë që kemi një elitë e cila ka shkencëtarët më të mirë, të cilët publikojnë, punojnë nëpër laboratore, kanë fonde miliona dollarësh, edhe thjesht nuk janë zot, provojnë diçka që ti jetë mjaftë lehtë për tu, domethënë për tu kuptuar. Po një farsë është çik e çuditshme, sepse po çikojmë ne thamë që SARS-CoV-2-shi është një virus i cili përmban domenë prionike, përmban antigjen të stafilokokut, përmban neurotoksina, përmban sitin furinik. Dhe është vërtet që nuk është se kishte një vdekshmëri shumë të lartë, pra diku tek 1% që ishte që në fillim dhe tash i sot është tjetër, sepse ka dalë një variant tjetër. Ka dalë Omikroni. Omikroni ka ndryshon shumë nga SARS-CoV-2-shi i vuanit, aq sa një pjesë e studiozë kanë menduar ta quajnë SARS-CoV-3. Nuk duket sikur është i njëjti variant. Po genoma është tërësisht e ndryshuar. Ka shumë ndryshime. Në sekuencat ose më saktë në bazën e tij nukleotide. Ka ndryshime, do flasim për këto ndryshime, sepse këto janë ndryshime interesante. Po, enigmatike. Por kemi parasysh që pse koronaviruset janë objekt kërkimi ushtarak. Është për faktin se ato janë viruse respirator dhe përhapen shumë shpejt në popullat. Pra, nëse ti dikush, mendojmë se dikush do të krijojë një pandemi, nuk e bën dot me viruse që nuk janë respiratorë. Nuk e bën dot me hepatitin, nuk e bën dot. Patologji të tjera sistemi internal, kardiovaskular, sepse nuk është pamundur. Ishte ideja e monkeypoxit që ai dështoi, nuk është se pati më një bujë të madhe. Po. Kjo është kushti i parë, pra duhet një virus respirator. Kushti i dytë është që virusi të ketë një vdekshmëri të caktuar. Të ketë më shumë virulencë se sa mortalitet. Të ketë më shumë virulencë, shpërhapje, transmetueshmëri. Virulenca duhet të jetë ulët. Po, virulenca. Sepse virulenca është barabar me mortalitetin. Po, transmetueshmëri. Virulenca është e ulët, deri diku e ulët dhe infektueshmëria është e lartë, atëherë kemi mundësi të bëjmë një pandemi. Nëse një virus që është shumë letal, siç ishte SARS-i apo MERS-i, atëherë pandemia valla shuhet shumë shpejt, nuk është se zgjat shumë. Si MERS-i dhe SARS-i, të cilat kishin një mortalitet, virulencë më të madhe, kishin dhe domethënë morbiditet ose më saktë nga 10 deri në 39% SARS-in përkatësisht të MERS-i. Shfaqjet me ketoacidoz moderuar, me ishemi disfunksionale, domethënë të moderuar, prekte domethënë çdo trakt. Por kishte një gjë, okay, kishte një këto kishin një veçori ndryshe nga SARS-CoV-2-shi. Këto sundje, SARS dhe MERS-i, ishin infektuese masi personi i shfaqte shenjat.
nuk ishin infektuese në momentin kur personi është asimptomatik, pra kur nuk ka shfaqje, nuk ka simptoma. Edhe kjo ka qëllëca probleme, sepse është menuar që ideja e një personi asimptomatik të shëndetshëm që transmeton këtë virusin në popullat ka një pikë pyetje. Po ka një pikë pyetje sepse domosdoshmërisht bën që të shtrosh hipotezat. Gjithsesi, variantet e para ishin mjekëpërse. Ne për shembull në qendrën tonë të hemodializës ku kemi rreth 60 pacientë, 4 nga këto pacientë u infektuan gjithë, nuk është nuk ngelin një, po infektuan. 4 nga këto pacientë vdiqën nga bën pneumoni masive dhe vdiqën. Ktu bëhet edhe fjalë edhe për genet, domethënë sepse është edhe specificiteti i geneve që pak njerëz i preku shumë njerëz i preki pak, domethënë për sa i përket shteteve të botës, sepse shumë shtete në Afrikë nuk ose u ndikuan. Shumë shtete në Europë domethënë përjetuan dramatika të mëdha, mund ta quajmë. Po, është fakt që kjo pandemi nuk ka qenë uniforme në gjithë botën. Po. Për shembull, qytetërisht vendet e Afrikës që u parashikuan nga modelet perëndimore që do bëjë katastrofë, nuk patën shumë pak vdekshmëri. Dhe kjo shtroi idenë disa kërkuese që pandemia nga SARS-CoV-2 nuk është pandemi, nuk duhet quhet pandemi, po quhet sindemi. Sindemia do të thotë një lloj epidemie e cila shfaq karakteristikat ose zhvillohet sipas karakteristikave të popullatës në cilat ajo, të cilat ajo prek. Puna e genit. Po të Kemi parasysh që popullata, për shembull, popullata perëndimore është popullat relativisht e vjetër në moshë, është popullat e cila konsumon ushqime të tipit fast foodit, ndryshe nga mënyra jetesës që bëjnë popullata afrikane. Bile, kur erdhi çështja ideja e vaksinave, një pjesë e këtyre vendeve afrikane nuk i dëshën fare këto vaksinat. Më falni doktor se duhet bëjë një veprë, ishte një president, besoj Tanzanis, u ekzekutua sepse bëri domethënë disa teste të cilat i tregoi ose sa kish palosi për kundrejt publikut, edhe më pas u ekzekutua në formë misterioze, siç u bën edhe me shumë mjek të botës. Pra ata që dolën kundra. Mirë, pandemia ka shumë enigma të cilat është vështirë. Padyshim se po, për të dhënë një konkluzion definitiv, po të thënë që kështu është. Po doktor. Por, dalim tek ideja që nuk është pra virusi, nuk është se ishte një virus fars, si që u tentu me u paraqit, por ishte e detyrume që kishte këto karakteristika, mënyrë që nuk bëjë pandemia, dhe normalisht që mënyrë se si u managju e tjerë, e rriti dhe gjasat të pop, një ndër problemet e pandemis, për shumë, është edhe saksia tamponit. Pas PCR-it. PCR-it, aqë sa Baseti, për shkakun që është një nër virologët e shquar në Itali, ka quajtë pandemia e tamponeve. Tamponeve. E quajti tamponiti. Madi doktor, të lutem, duhet të bëj një parantezë. Ka quajtë tashi, pra tashi, ai tha që dy sëmundjet më të frikshme që i ka mund, është pandemiti dhe saturiti, diçka e tillë. Saturiti, e vërtet. PCR-et janë zbuluar më sakt nga Kerry Mullis. Kerry Mullis ka ndruar jetë në vitin 2019, afërsisht në muajin ngushtë. Kerry Mullis ka qenë, mund ta quajmë, një biolog kimist, ku madje ka iniciuar këto teste. Kryesisht ky i fundit kryesisht ka demaskuar dhe fytyrën e atë Anthony Fauci-t. Duke thënë se këto teste, nëse përdoren për arsye ose më sakt për qëllime të cilat janë mashtruse ose më saktë për arsye të cilat janë ose japin efekte ose japin rezultate false, atëherë mund të ketë dëm më shumë të mëdha kryesisht në fushën e ekonomisë, të mjekësisë etj. Me radhë. Pra duhet dim diçka që testet PCR kryesisht kanë të bëjnë edhe me një rezultat fals, sepse nëse ato përdoren më shumë se ç'duhet, domethënë falsifiteti rritet akoma dhe më shumë, dhe duke thënë që këtë e ka thënë Kerry Mullis, iniciatori kryesor i këtyre testeve, nuk është se ka thënë ndonjë, mund ta shohim ndonjë person tjetër i cili nuk është se ka lidhje me
me bërin e këtyre testeve, ose më sakt me zhvillimin e këtyre testeve. Ideja është që mbi 35 cikle po, të këtyre testeve mund të marrësh, mund të shikosh çfarë do lloj mund të shikosh çfarë do lloj organizmi që ti do. Organizmi. Pavarësisht është apo nuk është organizmi, po, pavarësisht se është SARS-CoV-2-shi, është është influenca B H1N1 e tjera me radhë. Dhe jo vetëm kaq, por fakti që një test del pozitiv nuk do të thotë që ti je infektues. Kemi të sëmurë, po, po, sepse infektues, bravo, doktor. Kemi parasysh që një pjesë e individëve duke pas imunitet i cili ishte i siguroi imunitet mjaftueshme, e bllokon virusin që në momentet e para dhe ato që ngelin në janë ngrimca virale pa aftësi patogjene. Po, po, po. Copza, fagozomet që... bëjnë pjesën, domethënë të po. Procesit fagocitozës, duke i, domethënë duke bërë atë pjesën e Kështu që nuk është se ishte një virus farsë, virusi është real, është mund të themi që është jo vetëm që izolu, por edhe fotografu momenti kur ai infekton qelizën dhe nuk është se siç kam dëgjuar që është heli që përhapet. Po, doktor, sepse do të thonë fosfolipazat kryesisht ndodhen edhe tek struktura e tërësisë fiziologjike humanoide, pra ndodhen te shumë epitelit te struktura endotelike. Një arsye që kanë menduar gabimisht, ëh, që mund të jetë helmi i gjarprit, është fakti që në momentin e infektimit me SARS-CoV-2 kemi rritje të fosfolipazave në organizëm. Por fosfolipazat janë pjesë normale e çdo inflamacioni. Dhe e dyta është fakti që në spike-un, në proteinën spike, ne kemi një neurotoksin, si që thame, e cila disa studius e kam gjetë edhe të kelmi kobrës krajt. Të neurotoksin, po. Neurotoksin, kobra. E cila ka afinitet për receptorët nikotinik, por kuptohet që nuk ka lidhje fare me pjesën e kobrës. Me pjesën e kobrës, po do të nuk ka lidhje me pjesën e kobrës. Doktori, duat ndalem edhe pak të kjo pjesa misterioze, të genomi SARS-CoV-2-shit, të pjesa integrimit edhe të veçantit ose të përbashkëtat e këti mashit okay. Cilët ne kemi do më thënë në monitor. Fakti që SARS-CoV-2-shi integrohet ose të pak të një pjesë jo krejt në genomën e qelizës humane, po. Vjen nga një studim i bëm nga dy profesor të mëdhej, Rudolf Janic dhe Robert Young. Jam profesor të Massachusetts Institute of Technology, MIT-së. MIT-a është një nga universitetet më prestigjioze në botë. Mm. Ato e bën eksperimentin dy herë. Herën e dytë për pasi morën kritika dhe po ne morën po gjetën rezultate. Kemi parasysh që pavarësisht kritikave, që ata morën, nuk është se ndryshun e idenë, sepse profesorët janë në mosh mi 80 vjeç, zakonisht kur janë në mosh atë vjetë, nuk shqetësojnë shumë për karrierën. Po, për kritikat, për atë që kanë bërë. E njëta gjë ishte edhe me Montagnier. Me Montagnier, Luc Montagnier. Sepse kishte nga ato që thanë që jo po është i rrjellur, jo... Po, i çmendur, kujt çapo flet. Po, kemi parasysh që studimet e Montagnier dhe ato konferencat e ti. Konferencat mjekësore, cilat ka bërë mbi shkencën e virologjisë, mjekësisë. Ka një konsistent logjike. Normalisht personat që vujnë nga demencat janë personat që kanë inkoherencë në ato që thonë. Dhe studimet e Montagnier së bashku me një bioinformaticien që është Jean-Claude Peresi. Po, Jean-Claude Peres. Kanë të bëjë një gjë interesante. Kemi parasysh që në fillim problemi që kanë pas studiusit me qelizat eukariote, ishte të shpjegoshin jo vetëm faktin si paketohet ADN-ja në mënyrë të ngjeshur, por edhe mënyrën se si do lexoj, sepse masi paketohet... Po, është procesi i transkriptimit dhe translantimit. Procesi i transkriptimit do të bëhet në mënyrë të tjetër që mos ketë nyje që ta pengojnë. Po, po, po. Dhe modeli që e shpjegon këtë, kanë hedhur një model, që është modeli i globulit fraktal. Që do të thotë që ADN-ja në qelizat eukariote paketohet si mas segmenteve të caktuara, të cilat i përgjigjen seris Fibonacit në gjatësi. Mm. Parantez, seria e Fibonacit vjen nga matematikani i famshëm Fibonacci, po.
është një seri e cila formohet pra çdo kufi e varkut formohet nga shuma e dy kufizave. Është e njohur, është në matematikë, jo vetëm matematikë, po kjo seria e Fibonacit është e kudo ndodhur mbi serinë e Fibonacit, pin dhe atë që quhet e mesmja art, ndërtohet i gjithë universi. Janë konstante pia dhe fia, janë konstante të cilat i përdor mekanika kuantike për të shpjeguar atomin, për të shpjeguar strukturën e universit. Por janë edhe në biologji, sepse është pa që edhe ADN-ja mënyrën se si paketohet, e bën sipas këtyre parametrave. Seria e Fibonacit. Seria e Fibonacit dhe fia, lidhja e fis me serinë e Fibonacit është sepse nëse ti merr raportin e dy kufizave, para arce, pas arce, ky raport duke rrit numrat shkon drejt fis. Shi ku qëndron e çuditshme këtu. Okay, thamin që universi ndërtohet sipas serisë së Fibonacit dhe është dhe ADN-ja sipas globulit fraktal paketohet në segmente të tilla, të cilat gjatësia e tyre përkon me serinë e Fibonacit. Okay? Pra 2, 3, 5, 8, 13. Në gjatësinë këto segmente kanë një frekuencë që rezonojnë. Dhe matja kësaj frekuencë të tregon se ADN-ja është prekur apo jo. Dhe në qoftë se ti shikon një ndryshim në frekuencën e cila do të përputhet me gjatësinë e segmentit, atëherë problemi është që mund të ketë manipulime. Mund të ketë manipulime, po ndryshime në genomën e saj. Duhet të themi që paketimi i ADN-s sipas globulit fraktal, i cili ndjek parimin e serisë Fibonacit, është karakteristik vetëm e çelizave eukariote. Eukariote, humanoide mund të quajmë. Në këtë rast është karakteristike çelizës humane. Nuk është karakteristike viruseve. Tek SARS-et është po që paketimi i RNA-s bëhet sipas modelit Fibonacit. Dhe ç'a ndo? RNA-s mesazhere, do të thënë proteinës mesazhere, e cila do të RNA-s po, jo RNA-s do të thënë kodit genetik, po. RNA genetik, po. Dhe ç'a ndo? Ndo që çudia tjetër është që nëse në vitin 2002 SARS ne gjejmë modelin vetëm një gjatësi segmenti me vlerën 5 baza, tek mersi të bën 5-8, shtohet. Po, shtohet. Kur arrin të SARS-CoV-2-shi, fillon e plëtsohet seria 5-8, 13, 21 dhe 34. 34, për kondo, me thënë, në numrat fikse të serisë të thotë, që di ashtu, me rritjen në kohë, ose me kalimin në kohë, dhe shfaqen e koronavirus dhe SARS të reja, shkujmë që rritet vargu i serisë Fibonacit, kufizë dhe pragjatësia, si mas kufizave të fimo. Këte e thotë Jean-Claude Perezi në një punim të tje, kjo është një bioinformaticien i njoftën, në qelizën humane, në kromozomin e 4-t, paketimi i ADN-s bëhet si mas serisë Fibonacit. Është 5, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Kështu është, sepse këtë kemi parë që mas çdo segmenti, ndodhë këthimje, ndodhë një këthim, e më radhë këthimi që do paketohet ajo. Kjo bën që mënyrë që kemi që ADN-e të ledzohet pa shkëputje. Ajo zonë në ledzohet pa nërpreje. Qëtitrisht, paketimi si mas këti modeli, si mas modelit fraktal, pra 5, 3, 5, 8, 13, 21, 34, është të SARS-CoV-2-shi. Por me një nërshim në zonën nërmjet segmentin 21, 34, kemi insert në një sekuence nga virusi HIV-it, i cili e nërpret harmonikën, por e bën virusin që këmë vjurën kjo, si mas gjithmonë punimeve të Jean-Claude Perezit. Do më thëmë, po, numra, seria ose fundit numra 21-34 kanë... Po, ato kanë hellë idenë që në qovë, të sa të mungote kjo insert i HIV-it, atëherë virusi mund të integroj në genomën humane. Dhe kjo është në përputhje që thamë edhe me eksperimentet e Janić dhe Yangut, profesor Yangut, të cilët kanë gjetë fragmente, jo komplet virusi, në gjenomen uana. Po, doktor, shqim. Doktori, si me ndoni për
përse përket variacioneve, që përse nuk po ndalojnë dot variacionet, ose mësak mund t'i shojmë mutacionet e SARS-CoV-2-shit, cila është ta enigmatik ose mister, ku ende me këto vaksina, ende me këto mund t'a shojmë masa drastike, masa drakoniane, ende nuk ka ndaluar simptomatologia, ende nuk ka ndaluar variacionet, ose mund t'i shojmë mutacionet të sindromë SARS-CoV-2-shit. Që në fillim, kur doli SARS-CoV-2-shi, studiusit pa një gjatë një gjithë çuditshme. Pa një që ky virus e kishte numrin e mutacioneve të ullët në fillim. Normalisht, kur një virus del, futet një populat, fillimisht pëson mutacionet shpeshta, sepse do të përshtatet në populatën. Do të sila i strejnë e vetë. Po. Dhe nërkoj që SARS-CoV-2-shi nuk e kishte këtë gjë. Atëherë kjo, i bani me dyshu studiusit që ky virus ishte gjaj përshtatën, ishte tashme i përshtatër, pra, si duke mund t'ishte përshtatë nështë në qelizat humane pasajë, mas pasajit, dhe pasaj mund t'ishte hellë në një qargolim hipotezë gjithmonë, no? Po, pa të shimë që po. Tu kemi dhe një, do me thënë, disa grafik cila të regojnë, do me thënë... Këto janë variantet, po të shikojmë në variantet, dhe shikojmë që shkala e mutacionit të virusit nuk është e lartë. Kemi rrëth 22 ndryshime të aminoacideve në vit. Ngjyrat të regojnë variantet e reja. Po të qikojmë që ndollë, her pas herët ndollë një kërcim kuantik, quantum jump, hop. Po, po, po. Virusi kërcen, shfaqet të variant të ri dhe vazhdon mutacionin me po të njëjtën ritëm. Arrin një pik, me po të njëjtën kërcim për sëri, dhe, të shi, problemi është pse ka qenë variante? Pse nuk kishte variante para erës Omicron? Ose pse nuk kishte kaq shpesht? Kur shfaq, domethënë SARS-CoV-2. Po tashi ka aq shumë variante sa që është pa mund të mash më dhe edhe emrat, nuk janë bërë si literaturë. E para ishte ajo që thamë ne, e para është shpjegim, një nga shpjegimet ishte teoria mbretëreshës së kuqe, Red Queen Theory. Ku? Mbretëreshë. Po. Këto viruse çfarë bajnë? Duke dash të bëhen konkurus njëri me tjetërin, fillojnë e pësojnë mutacione dhe rikombinohen duke përullu variantet reja. E dyta është daljen loje Omikronit. Omikroni ka një veçori. Në qoftë se SARS-CoV-2-shi infektimin në qelizës e bëhet në përmjet ngjitjes të receptori AC2 dhe prerjes zonës furinike, pa, ideja që në momentin që virusi infekton qelizën, duhet që zona lidhës e receptorit të lidhë me AC2-shin. Në këtë moment, futet në lojë furina, e cila është një enzim që ndodhet me sasi të bollshme në gjithë qelizat humane, pret zonën furinike, duke nxjerr në pa C2-shin, i cili bën fuzionimin dhe i rrit shumë. Oh, shkrirjen dhe strukturën qelizore. Virusi futet në qelizë. Transkriptimin, translantimin që bëhet si sintezë proteine. Bëllë. Ku proliferon, shumë fishohet, kolonizohet. Me daljen e Omikronit, ndodhin dy dukuri të çuditshme. Duket sikur dikush e ka kyç zonën furinike. Pra furina nuk është më objekt i zona furinike nuk është objekt më i veprimit të furinës dhe receptori ose zona lidhëse e receptorit AC2 është përshtat më mirë për qenë me infektus. Në momentin që del SARS-CoV-2-shi dhe bëhet lockdowni, disa kohë më vonë kemi edhe daljen e vaksinave me RNA, të cilat për hir të vërtetës e kishin më parë kapaciteti, pra kishin një farmëri tek moshat e vjetra, tek moshat mbi 75 vjeç, tregon që e mbrojnë nga forma e RNA. Pastaj çështja tek fëmijët është problem tjetër, sepse normalisht tek moshat e reja një është kemi tjetër lloj perspektive për moshën e re, tek një mosh 75 vjeç si por nuk presim që të ketë ndryshime gjenetike, sepse modifikimet duhen vite, a më kupton? Po, po. Kështu që edhe mosha nuk pret. Okej. Okay. Cikli domethënë biologjik nuk pret. Po. Te moshat e vjetra. Dhe deri këtu puna funksionohet e mirë. Pra kishim SARS-CoV-2 që deri diku
jepte pneumoni, kishte vdekje. Dalin vaksinat siç ishte premtuar që do fillonte vaksinimi i popullatës. Puna po ishte mirë. Në këtë moment del Omikroni. Në Omikroni çfarë bën? Vaksinon gjithë popullatën, sepse duke qenë se ishte shumë ngjitës, shumë infektues, arriti më shpejt se sa vaksina. Aq sa në konferencën e Munich, Bill Gates i thotë që fatkeqësisht thotë, ne Omikroni thotë po bën një punë më të mirë se sa ne me vaksinimin. Fatkeqësisht. Duke që nuk ishte shumë entuziast për faktin që kishte dalë një formë që nuk ishte parashikuar. Omikroni nuk ishte parashikuar, dilte. Dhe kjo e bani me menu gjithmonë disa kërkues që dikush si duket nga elita, sepse do të kemi parasysh që si në çdo vend bëhet edhe elita nuk janë homogjene. Mendoj që mund të ketë menu dikush që ky virus është i rrezikshëm dhe ne vërtet që e hallim popullat, por mund të infektojë edhe veten tonë. Edhe veten tonë. Dhe mendoj që dikush ose edhe për arsye konkurrencës. Çfarë bani? Hopi në treg Omikronin. Në skenë Omikron, i cili vaksinoi popullatën dhe zbeu rolin e vaksinave. Kjo është problemi i Omikronit. Mirë po, Omikroni ne po shohim që ka shumë variante. Jashtë zakonisht variante. Një nga arsyet e variante është fakti që pas vitit, do me thënë, 2021, jemi shka, të këtë pas vitit 2021. Është shmangja, e? Po. Escape-i. Po. Këto variacione ka një, në themi, një veçori. E shmangin imunitetin. Dhe kemi një studiuse që quhet Lara Welker, e cila tregon që këto mutacionet Okej, ja kemi këtu. Ky është proteina spike. Një nga arsyet pse ka kaq shumë variante dhe variante ose mutacione. Se nuk se normalisht logjika ishte kjo, logjika është kjo. Kemi një pandemi, ndoll vaksinimi, ndoll infektimi i popullatës, dhe pandemia shuhet. Studimet që janë bërë kanë treguar që imunizimi i popullatës me vaksina apo me infeksion është 99%. Do të thotë që pandemia duhet kishte mbaruar. Mirë po shohim shfaqjen e varianteve që i shpëtojnë imunizimit. Një nga arsyet imunizimit me vaksina. Edhe imunizimit nga kalimi i infeksionit, por kuptohet që vaksinave i shpëtojnë me kollaj. Po. Gjithsesi edhe ato që imunitet natyral limfocitet të B janë më korrekte, janë kanë fortifikat më të mirë. Normalisht që imunizimi nga kalimi i smundjes është shumë më i fuqishëm para arkitekti si kryesor është fuqia e arkitektit. Sistemi imun e shef organiz atë virusin në 3D, pra prodhon antikorpe, jo vetëm karshi proteina spike, por prodhon antikorpe karshi ka është edhe çeliza femorale. Gjitha proteinave të tjera, strukturale jo strukturale. Po, sekreton sërish antitrupa, po. Problemi është që normalisht, ku një virus infekton organizmin, organizmi, sistemi imun reagon duke prodhuar antitrupa, antikorpe. Nuk e një prodhon antikorpe. Por, antikorpet që prodhohen, antitrupat, të çdo individ prodhohen në format ndryshme. Dikush e shef në një këmbë proteinën, dikush e shef në një formë tjetër. Dhe kjo përgjigje është poliklonale. Pra, për një protein, ne kemi shumë proteina, shumë antikorpe, që e lidhin në pjesë caktume. Pjesë ndryshme ose këndet ndryshme, më thosh. Në këndet ndryshme dhe pastaj e neutralizojnë. Që bëhet me anë të imunoglobulinave, po plazmociteve. Po. Çuditërisht, ose si thonë në anglisht strangely enough. Është paqë te ky virus të gjithë individët prodhojnë të njëjtin lloj antitrupi. Pra, e njohin vetëm në zona të caktume, por që janë të njëjta për gjithë popullatën. Pra edhe për do me thëmë për femrat, për meshkujt, për gjithë. Pavarësisht. Dhe që ndohë, mjaftojnë pak ndryshime të vogla, tek proteina spike, dhe virusi t'i shmanget mbrojtjes imunitare. Kjo është diçka çuditshme. Mjaft enigmatike, vërtet. Një nga arsyet. Arsyet tjetër
është, si që ka dalë edhe një studim të fundit tek një grup studiusish kinez, kanë publikuar që vaksinimi i përsëritur ka një problem, i cili në imunologji njihet me emrin immune imprinting. Modelimi, një mund të qimë modelimi i papërshtatshëm imun, sepse ose një emër tjetër është mëkati antigenik fillestar. Sepse që ndodhë? Në momentin që ti imunizon individin, atëherë organizmi, program të trupa, ka shik të virusi. Mirë po, organizmi ose sistemi imun nuk prodhon antitrupa për çdo antigen të këtij virusi. Prodhon për antigene specifike që përcaktohen gjenetikisht ato. Në qoftë se në të ardhmen këto antigene ndryshojnë, organizmi ka një veti që nuk ndryshon, pra nuk i ndryshon edhe antitrupat në raport me variantet e reja. Përdor po të njëjtat, përdor variantet e vjetra. Përdor, do të thonë strategjinë e mbarshme. Shiko, ideja është që kur provohet një antitrup, antitrupat nuk është se ngelin konstant gjatë gjithë kohës së virusit. Këto antitrupa përshtaten gjithmonë më tepër për të lidhur me epitopin. Po, me determinantin antigjenik ose me pjesën që preket ose lidhet. Kjo njihet si somatic hypermutation. Është një mutacion në nivel jo më gjenetik, po në nivel somatik, ku antitrupi e përshtat formën e tij, pjesën që lidhet gjithmonë, variantin e ndryshueshëm, për të ngjitur gjithmonë më mirë me antigenin. Po. Dhe në çdo moment që ndodh kjo përshtatje, një pjesë e këtyre qelizave që prodhojnë shkojnë në memorien e memorien imunologjike. Kur vjen varianti i ri, po. Ai ndjer disa prej tyre dhe i hedh në qarkullin. Që është se këto antitrupa njohin kërkojnë variantin e vjetër, nuk kërkojnë më variantin ose nën variantet e reja, po. Pra, nëse ndryshimi është i madh, këto nuk e njohin më. Dhe nëse ti bën, siç thonë studiosit, nëse ti vazhdon me dozat përsëritura të vaksinimit, atëherë ti e modulon sistemin në mënyrë të tillë që është i paafër të reaguar karshi variantëve të reja, karshi formave të reja. Bravo. Kjo, që bënë? Kjo bënë që virusi të rrimë me gjatë në organizm, duke ndaj me gjatë, provon forma të reja rekombinante, dhe tjetë pas të i përhapen dhe shtohen populat. Kjo është një arsye që shikojmë ne? Ne shikojmë që kemi një val, ullet vala, kurbë epidemike, po, dhe fillan tjetër. Këtë gja e problemin e mëkatit fillestar antigenik apo immune imprinting e pan edhe tek virusi i AIDS-it. Ne kemi 40 vjet që kërkojmë për vaksinën e HIV-it dhe nuk ka një vaksin efikas, që të bëj goxha, që të ketë. Bile, është pa që si pasojë e këtij modelimi të papërshtatshëm, ç'a ndodh? Vaksinat që janë prodhu tek HIV-i, jo vetëm që nuk e mbrojnë individin, po e përkeqësojnë smundjen. Sepse, jo vetëm për këtë fakt, por edhe për faktin që virusi pëson mutacione, është goxha virusi i HIV-it, pra në momentin që organizmi e njeh virusin dhe pranë antitrupa, kjo ka ndryshu. Pra sa i që ti e njeh, kjo ndryshon. Gjithmonë. Pra në çdo herë që bëhet sinteza e proteinave nga ana e plazmocitëve, ka ndryshime, ka fluktuacione. Ka ndryshime, dhe ai nuk ec dot, nuk e ndjek dot, sepse si pasojë e kësaj vetie që e ka sistemi imun, është diçka që kështu është ndërtuar njeriu, nuk e ndjek, nuk përgjigjet për çdo ndryshim antigjenik që ndodh në variantet e reja. Por këtë shkaktohet ka dhe domethënë nuk ka efikasitet, domethënë asnjë mund ta shohim mbar farmakologjik ose vaksin në AIDS tek ja. Sindromi imunodeficiencës. Dhe vaksinimi periodik i popullatës, stojnë gjithmonë studiosit kinez, mund të bëjë këtë immune imprinting duke e bëtë paft organizmin me reagu kashi variantëve të reja. Vetëm SARS-CoV-2 apo të variantëve ose mund të shohim të tërësisë ose supresion e sistemit imunitar? Jo, nuk është se supremon sistemin imunitet, sepse hym në një koncept tjetër që quhet interferenca virale, sepse ti mund të mbrosh nga një smundje, po ti infektuash nga smundjet e tjera.
që është rasti me gripin për shkakun që ti infektohesh, mbrohesh nga gripi, po i preku më karshi një sëmundje tjetër, rasti i frutit, për shkakun bollata që janë imunizuar nga fruti është pa që kanë pas tendencë me bë forma epidemi nga një virus tjetër, nga virusi i gripit. Kjo, por ideja është që vaksinimi i përsëritur e shfaq këtë efekt në viruset që pësojnë mutacione. Nuk është gjithë viruset pësojnë mutacione. Për shembull, viruset e poliomielitit të frutit janë viruse përgjithsisht konstante. Ndryshojnë shumë pak. Në 60 ditë mund të ketë ndryshuar shumë pak strukturën e tyre antigenike. Ndërkohë që SARS-CoV-2-shi jo vetëm që e ndryshon shpejt, po për ndryshon më shpejt se sa është karakteristike për klasën e tij. Dhe kjo i dedikohet këtyre kërcimeve që ndodhin që janë të pashpjegur, nuk e shpjegoj ndot fakti. Sepse kërcen po, origjinaliteti edhe për kundrejt variantëve po, treja kishte po, një. Por tash i mjaftojnë pak ndryshime të vogla në strukturën e tij për arsye se qytetërisht ne reagojmë gjithë popullata reagon një lloj. Normalisht secili do ta shifte sipas këndvështrimit në pozicionin e vet. Po. Personal, po proteinën. Si por në këtë rast, a kjo është një enigmë që nuk e zgjidh akoma. Padyshim, doktor, padyshim. Doktori, falenderoj që ishit në emisionin tim me këtë teorinë, edhe kryesisht të cilën ne folëm për proteinën spike, për teorinë e Fibonacit, folëm për sekuencën genetike ose për genomin, folëm pak e zauram dhe pak tematikën e vaksinave, kryesisht mbi këto variacione të cilat nuk po mbarojnë, mbi vaksinimin e gabuar të grup moshave të reja, folëm kryesisht për pjesën e genomit të ADN-s, për manipulimet të cilat bëhen në strukturën e genetikës njerëzore e tjera me radhë. Mjekun Anton Gatulini, kryesisht ne do të ftojmë edhe në emisionet e tjera për të folur për efektet anësore, për komplikacionet, për tematika të reja, mbi manipulimet e strukturës e genomës humanoide, për proteinat prion, për teknologjin e re, për teknologjin CRISPR-Cas9, ku ka të bëjë me prerenzimave, e tjera me radhë. Pra, nga kjo natë e sotme, ne u themi mirë të pafshim dhe natën e mirë së bashku me mjekun Anton Gatulini. Faleminderit. Mirë pafshim, ne takohemi në emisionin tjetër.